Za dhënësi i qeverisë greke, Dimitris Tsenakopoulos i përgënjeshtroi spekulimet e medjave në gjuhën shqipe se është arritur përparim në kontestin rreth emrit dhe se është dakorduar që Maqedonia ta ndryshojë emrin në Republika e Re e Maqedonisë. Nuk jemi të interesuar për spekulimet e shumta lidhur me negociatat për emrin, por të vazhdojmë negociatat në mënyrë serioze që të mundemi të gjejmë zgjidhje në disa nga muajt e ardhshëm për problemin, i cili pason që 25 vjet. Qeveria në këtë moment nuk dëshiron që të hyjë në debate konkrete dhe thelbësore lidhur me negociatat për emrin, por siç theksoi sot zëdhënësi i saj Milie Boshnjakovski, shkohet drejt asaj se ekziston një zgjidhje e mundshme, e cila do të jetë e pranueshme për të dyja palët. Momentalisht nuk do të hynim në debate konkrete, specifike dhe thelbësore lidhur me negociatat për emrin, por ajo që është e qartë është se klima është përmirësuar ndjeshëm edhe në Republikën e Maqedonisë edhe në Republikën e Greqisë dhe shkohet drejt asaj, siç deklaroi paraprakisht edhe kryeministri, se ekziston zgjidhje e mundshme, e cila do të jetë e pranueshme për të dyja palët, deklaroi zëdhënësi qeveritar Milie Boshnjakovski. Ekziston një zgjidhje e pranueshme për të dyja palët, mendoj se kemi arritur deri tek fundi i problemit, thot nën kryeministri për Eurointegrime Bujar Osmani. Mendoj se po i vjen fundi këtij kontesti. Ne na mori 25 vjet mundësi për bashkëpunim, për këmbim dhe zhvillim. Tani ka ardhur koha që ta mbyllim pa dëme dhe duke marr parasysh ndjeshmërinë të dyja palëve për këtë çështje. Ekziston zgjidhje e cila është e pranueshme për të dyja palët, por pa u sulmuar vlerat më të ndjeshme që të dyja palët i kanë rreth kësaj çështje, tha Osmani. Raundi i ri i negociatave për emrin do të mbahet në New York më 17 janar.